Një islandez që nënshtrua transplanti të parë të dy fishë të krave dhe shpatullave, po e merr veten pas operacionit, dy dekada pas aksidentit që i mori atij të dy gjymtyrët. Mjekët thanë se është e paqartë se sa lëviz shmëri do të ketë 48-vjeçari Felix Gretarsson pas operacionit të kryer në qytetin francez të Lyonit, i pari në botë i këtij lloji. Por nëse ai do të mund të rifitoj mundësinë për të përthyer bryllin, kjo do t'i ndryshonte jetën. Më 12 janar 98, Gretarsson, një elektricist, po punonte në një shtyllë tensioni të lartë kur një valë 11.000 voltshe i dojgjë duart dhe rëzoi atë në tokë. A i pësoj frakturat shumë fishte dhe lëndimet të brëndshme dhe qëndroj për 3 muaj në koma, ko gjatë të cilës kirurgët i prenë të dy krahët. A i ju në nështrua dhe disa operacioneve të tjera përfshirë një transplant të mëlqis, kur pionieri transplantit të krahëve, Jean-Michel Dubernard, vizitoj Reykjavikun për një konferencë, Gretarsson e kishte pyetur nëse ishte e mundur që t'i zëvendësoheshin të dy gjymtyrët e humbur. Operacioni ishte ndërtesë e madhe, tregon bashkëshortja, duke shtuar se vetë ajo asnjëherë nuk e kishte konsideruar atë të domosdoshëm. U deshën vite për të gjetur donatorin e përshtatshëm, e gjatë kësaj kohe rreth 50 persona të stafit mjekësor u angazhuan në përgatitjet për operacionin. 4 ekipe kirurgjikale u përfshin për të minimizuar kohën e tranzicionit mes donatorit dhe marrësit. Mjekët thanë se pritshmërit ishin që krahu i djath të bëhej funksional më shumë se ai i majt, që ka nevojë edhe për një rindërtim të plotë të shpatullës. 9 ditë pas operacionit ndërkohë, mjekët thonë se nuk ka patur asnjë komplikacion serioz.